back in boy. E për të vazhduar të vërtetojmë atë nocionin të cilin për fat të mirë e kemi përsëritur shpesh këtu, sa i përket të rinjve të cilët e nisin gjën këtu, ngjizen me identitet këtu në vendin tonë, e shkojnë më pas dhe lënë nam për mirë në përskenat botërore, internacionale. Ne kemi një personazh i cili po ashtu lidhet me lokacionin e ditës së sotme, siç është Zvicra. Ai quhet Igli Mezini dhe është një nga talentet e artit skenik që na bën krenar në për vende si çatem, Italia, Spanja, Austria, Turqia, Kolumbia. Ka shkelur i biri botës, Sydney Opera House, Cultural Center Hong Kong, Teatro Major në Bogota e shumë shumë vende të tjera. E një njeri i cili ka fituar një audicion dikur në një shkollë të rëndësishme të Francës në Cannes për balet, sepse 18 vjeçarin e parë pas ka kaluar këtu, me sa duket, në gjirin ton. Pra di shqip. Po. Aty më duhet shkolla baletit. E rëndësishme është kjo që di shqip të paktën. E tashmë është në Luzern pjesë e një kompanie me famë botërore internacionale, siç është kompania e baletit Linga. Gjergj Prevazis, çoç flisësh. Prof Gjergjit përshëndesim, ndërkohë që ne përshëndesim dhe Igli Mezinin që kemi në lidhje direkte nga Zvicra. Igli, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, përshëndetje të gjithëve. Mirëmëngjes Igli. O Igli, çfarë bëhet si të gjejmë sot? Çfarë bëhet atë nga Zvicra? Mirë, shumë mirë. Mos më pyet për kohën. Pse? Po që tmerr, a? Koha që ka gdhir natë sot, po që përgjithësi mirë. Nuk është gdhir akoma ndoshta. Nuk është gdhir akoma. Me siguri, po ta marr veten me të mirë, kështu duhet më mendu. Igli, nuk është se bëm ndonjë gabim në ato që tham, apo jo? Ti ke ikur nga Shqipëria që 18 vjeç, e më pas sot je 27, në mos gaboj? 27, 28, që shpejt. Kenja 9 vjetë që lufton me jetën dhe nuk është e kejtësur keqë, a? Fatmirësisht, jo, gjërat ka njësër mirë. Edhe 3 vite du të martojmë edhe për 3 vite. Këtë martosht, timaj? Iklim bra, edhe 3 vite koka që të bëjmë qitartë të ndeja, edhe do vita në gjenu të Shqipëri. E di vetaj. Filloj shkuesia, më shumë zini, se kemi tëftuar. Nga, ja, serios, bëmi serios, nga e do nusa, Nigli, nga e do nusa. O, zot. E qa piti. Ja, e vumë dhe në siklet. Igli, si do e përshkruaj e ti këtë rrugëtimin tënde në kaq kohë, në për nga njëri cepi botës në cepin tjetër? Kujt do e atribuaj e ti talent, suksesin tënde? Suksesin tim, kam përshtypjen që se cila fush duhet të përbëhet nga njerëz me qëllime dhe njerëz të determinuar, pa tjetër që ajo mënyra e vendosmërisë me cilën jam rritur unë ka ndihmuar për kushtime dhe suporti familjes dhe pse në distancë, ka ndihmuar jashtë zakonisht shumë. Miqësia mirë, njerëzit e mirë, njerëzit shumë profesionistë dhe kam përshtypjen që për pos punës së rëndësishme duhet edhe pak fat, dhe kam përshtypjen që në momentet të duhura kam qenë duke bërë gjën e duhur dhe njerëzit e duhur kanë qenë duke më parë. Kështu që ka qenë një match i gjërave. Të gjitha elementeve që të kanë bërë të shkosh deri aty. Sa diferencë kemi ne shqiptarët në mënyrën se si punojmë, se ti ke punuar në vende të ndryshme të botës dhe ma merr mendja që ke parë edhe mënyra të ndryshme si punohet, po edhe kultura të ndryshme në punë. Është e vërtet që kemi diferenca tona, si për mirë dhe për më pak mirë, sepse këto diferenca mund t'i shohësh dhe midis dy vendeve europiane. Ajo që më pëlqen shumë në Shqipëri është që fizikisht jemi shumë të fortë, fizikisht, do më thëmë përgatitjen fizike kemi shumë të rëndësishme, shumë të fortë, edhe ka përkushtim, ka dhe teren për të bërë gjërat të reja, gjërat që në Europën perëndimore janë përditshmëria e gjërave, kurse në Shqipëri le të themi jo se jemi mbrapa, po që gjërat kanë evoluar me një hap pak më të ngadalë se Zvicra, që besoj që është dhe normale, duke pas parasysh zhvillimin ekonomik, politik e gjithçka. Por që ajo diferencë që është midis kulturave, midis vendeve, midis nacionaliteteve të ndryshme, ajo dhe e bën atë kompani baleti, ajo dhe e identifikon në mënyrën e punës. Do të thënë ke balerinë shumë fizik, ke balerinë që nuk janë aq shumë fizik, por janë më që duan të analizojnë lëvizjen, ke balerinë që janë shumë teatral, duan të aktrojnë lëvizjen, do të thënë Sa ka ndikuar identiteti jot prej Ballkanas, së shqiptar ose quaje si të duash, në tërheqjen që mendoj ka
ke shkaktuar ndaj kompanive të huaja dhe ndaj trupave të huaja. A përbën një element egzotik, përbën një element tërheqës, fakti origjina le të themi? Pa tjetër, dhe më duhet të theksoj që në mënyrën tonë të levizjes, në longazhin, në gjuhën e levizjes trupore shqiptare apo balkanasi, balkanase, folklori ka një rol shumë të rëndësishëm, dhe me thënë ato që ne qëmë në Shqipëri valet populore. Okay. Dhe me thënë, ne në shkollën e baletit Tiran kemi bërë shumë valet populore, me shumë valtar ndëruar atje, dhe... Pa tjetër, që janë disa faktor të origjinës, janë disa faktor të bazës, që ndikojnë për mirë në mënyrën se si ne jemi të parë, le të themi, nga kompani, nga menaxhues ndryshëm, nga drejtor ndryshëm, nga koreograf ndryshëm, dhe me thënë kualiteti i lëvizjes, është special, edhe si që dhe përmënda fizikalitetin, që jemi shumë të fortë, besoj se mbetet një nga pikat tona më të forta, do të thënë fizikalitet. Jemi më të fortë se njerëz të tjerë nga vende të ndryshme të Europës, apo jemi thjesht kemi grinton më të fortë dhe bëhemi copash derisa të çojmë. Duhet jetë edhe forma e shkollës, besoj programi i shkollës që gjithmonë është diskutuar kjo shkolla ruse. E sa e bisedojmë shpesh me njëri tjetrin, po ndoshta duke parë nga dikush që e ka kaluar në eksperiencë, mund ta thotë më mirë këtë. E vërtet kjo pjesa e shkollës së ruse, pa tjetër që shkolla baletit në Shqipëri dhe mësuset e sajna kanë mësu gjithë shka që ata kanë ditë, pa u kursyër, po qështja është që pa tjetër grinta, sepse ne si Shqiptar ne jo i marim gjërat dhe pak me i natë. Po pra i marim personale ne? Po, kush po, se bën, po, unë se bëj? Unë me mu? Por që, do me thënë, nuk dita përshkruj tamam, sepse, po që ne imi rrit me një loj fryme që nuk dhem asgjë, dhem e jo, shumë dhem. Edhe kur dhem, nuk dhem. Nuk dhem pare, kur dhem. Do me thënë, është mënyra e komplet gjës, do me thënë, mos tregosh për pikat e dopta, mos tregosh për dhimbjet që ke gjë që, okej. Dhe i diku kanë dimu, po ta marrësh pak, po të kthesh mbrapa në kohë, ose le ta themi kështu, kur kam jetu në Francë, kam mësuar shumë që ta respektoj veten time dhe trupin tim, dhe nevojat e trupit tim. Me thënë më dhem dhe pranoj dhimbjen, shëroj dhimbjen, nuk rri me idete, mos t'i tregoj njeri jo që më dhem. Dhe me thënë është thjesht, ajo mindset-i është ndryshë. Është edhe mundësia që ne i vëm vetës. Kur është momenti për shembull që ti i e penduar që ke zgjedhur këtë profesion? Direkt. Sepse është shumë i dhimbshëm si profesion dhe të gjithë tonë që do shumë stërvitje. Disiplinë. Po do disiplinë. Do këmbët i kemi parë ato fotot që bën copash për shembull, nuk e di gjunjë. Nuk ha dot çdo gjë, nuk diet gjëra. Paragjysëmore. Kjo ishte hera fundit, më mërmëndja. Jo, kjo muhabet ka vite, është i përditshëm. Në thënë, filloj e qalën pak gjithdo mëgjes, por që kur filloj në gjërat me ditën, e kuptoj që në fakt kjo është ajo gjë që unë mund e me u eksprimu. Është shumë mirë, por është ajo ngjesi që është i çik shoj që ditë. Do e kishe zgjedhur sidoqof këtë profesion Iglin nëse do ishe kthyer mbrapa gjithmonë e dashuron realisht atë që duke bër? Po, patjetër, do e kisha zgjedh, por që në kohë, nuk është se jam shumë i madh në moshë, por në kohën kur un kam studiu, ka qenë kjo ideja që nuk i bën dot të dyja, dhe shkollën dhe baletin, kështu që fokusoheshim pak me mënyrën se si shoh gjërat tani, jam i sigurt që do isha fokusuar dhe më shumë ke shkolla, sepse ky profesion nuk është i përjetshëm, kështu që se vjen një moment që ti kthesh, ulesh në stole dhe je në pozicionin e mësuesit. Megjithatë, Igli, në CV-n tënd unë shoh që ka ndikuar emra të fuqishëm, kompania Linga që ti tashmë është një emër goxha international, goxha i njohur. Fakti që ka qenë pjesë e Angelin Prelocaj e shkollës së Angelin Prelocaj, padyshim që është një pjesë shumë e rëndësishme.
CV-së tënde. E fakti që ke luajtur në gjithë ato skena botërore të respektuara maksimalisht. Nuk është dëgjoj se në 2020-ën sipas statistikës nuk është po pyet më njerëj as korporatet më vaja për diplomën, kështu që mos e vrit mendjen birazer se je në rrugën e duhur. Kështu që ne padyshim që na bëhet çefi. Por një gjë shumë e rëndësishme edhe ngjelemi këtu tek çështja e mësimdhënies është fakti i kontributit që artistët dhe njerëzit shumë të rëndësishëm si puna Iglit japin edhe në kulturën tonë. Pak javë më përpara në Mosgaboj, Igli ka zhvilluar edhe një workshop këtu apo jo në Shqipëri, e është workshopi i parë që bën Igli apo i fundit, na thuaj për këtë më shumë. Është workshopi i tretë. Që bëj në Tiranë, një herë kam dhënë një javë workshop në Akademinë e Arteve studentëve të koreografisë. Mm-hmm. Një herë kanë qenë për një tjetër kauz kur me 2-3 persona tjerë umblodha dhe krijova një workshop që me fitimet e të cilës i çuam për ndihmë kur Tërmeti. Aha. Dhe e fundit ishte kjo e Teatrit të Operës, që ishte para dy javësh me kompaninë e baletit Teatrit të Operës, patjetër që ka diferencë sepse është kompani profesioniste, punon me balerin profesionist, me karrierë gjatë, me karrierë suksesshme, në një institucion që është po të mblidhemi ne gjithë bashk, nuk bëhemi dot aq të mëdhej sa është institucion, kështu që. Dash i vetmi që kemi, ha. Në fund të ditës po. Sepse këtë po mendoja, ne është i vetmi. Buam shumë, nuk kemi kompani private, besoj se nëpër botë bëhet nami, të paktën nga eksperjenca që ke pasur ti, bëhet nami me kompani private, zihen. Kurse këtu janë i numëron. Ska, ka vetëm kompani shtetërore dhe rall ndonjë që po mundohet. Nuk mendojnë që ka ardhur momenti që të ndryshoj dhe tregun në Shqipëri, sepse kështu sfidohet edhe pak këto instanca shtetërore. Besoj se ka ardhur momenti dhe besoj gjithashtu që ka dhe njerëz shumë të guximshëm me ide. Po marr një shembull shumë konkret. Jemi në këtë periudhë të pandemisë globale dhe po ta shohësh nga të gjitha qeveritë e vendeve të botës, le ta marrim Unionin Evropian, që mbetet një nga më i zhvilluar në planet. Fondet e para që konsiderohet të ulen shpenzimet janë ato për kulturën. Sigurisht. Kështu që nuk është e thjeshtë. Domethënë ke njerëz me ide të mira, ke njerëz me qëllime të mira dhe qëra të bukura në kokë, po të jepet mundësia nuk është e thjeshtë. Dhe pastaj që të ndiqesh ti me buxhetin që ke nevojë për të pagu balerinën, për të pagu dramaturgun, për të pagu skenografin, muzikologun, gjithçka, të kthehet e pamundur. Është në fakt e diktuar padyshim edhe nga tregu dhe nga pjesëmarrja, por edhe nga interesi i publikut për të shkuar për të ndjekur gjërat të cilat sa i përket artit kontemporan, më konkretisht i themi gjërat hapur, shpeshherë në kulturën tonë, e cila un kam një opinion timin që është një çik mbrapa krahasuar me perëndimin, zakonisht një gjë që është kontemporane e shtyn dhe e largojnë sepse janë mësuar goxha me klasikë, edhe me klasikë nuk janë mësuar as sa duhet, por është një çik e shtyr le të themi. Kemi dhe një problem ne. Ne kemi shumë besim të huajt dhe nuk kemi besim të tarët. Pikërisht. Është akoma më keq. Dhe kur vjen huaj, shkon bileta tre fish dhe ke plot dhe nuk gjen vende. Pikërisht. Dhe kur ke një shqiptar të talentuar, okay, kanë bërë sepse e kaluara ka gjithmonë probleme, ha? Kemi pas dhe njerëz talentuar dhe njerëz jo të talentuar, por gjithmonë tërhiqemi dhe frenohemi. Dhe për të mos përmendur pastaj faktin që dansi është një disiplinë që mund të përdoret në shumë vende të artit skenik. Mund të përdoret në teatr, mund të përdoret në filma, mund të përdoret në show të ndryshme, në opera, ndoshta edhe më vete apo jo. Do pyesim Iglin vetë si mendon ti Igli se do kishe shkuar jeta jote në rast se nuk do kishe shkuar jashtë, sepse sot Igli Mezini është Igli Mezini, sepse ne sa herë që përmendim themi djali që ka qenë në Finlandë, në Finlandë, në Finlandë. Si mendon se do kishe shkuar jeta jote nëse do kishe qëndruar në Shqipëri? Gjë do kishte qenë patjetër ndryshe. Do kishte qenë patjetër ndryshe me shumë modesti e them që besoj se do kisha punu fort, besoj se do t'i kisha lënë vend vetë sepse qëllimet i kam pas qarta, por do ishte ndryshe, nuk do flisnim për
kërsi është moti në Zvicër, po ndoshta do më kishit aty në studio. Që edhe aq keq nuk do ishte në fund të ditës fare. Jo, nuk ishte keq fare. E si e shëhti situatën për te i pandemisë që tashmë ka kapluar gjithë botën, edhe padyshim e the edhe vetë që është sektori i parë që krasitet, le të themi, nga buxhetet. Por për te i pandemisë dhe ndoshta pak kohën përpara, ndonjë vit përpara. Si shëhti vendet e Europës? Cilat janë këto vendet që janë më përqafuese ndaj artit kontemporan dhe dancit në vetvete? Siç kam një përshtypje që diku ande nga playa perëndimore e vendit e Europës, jo Holland, Belgjik, Franca ndoshta. Pse ke zgjedhur Zvicrën që të shkosh, Igli? Ku e shefti potenciali më të madh? Me thënë të drejtën, unë kam provuar pak Francë, pak Gjermani dhe tani jam për në Zvicër dhe jo më lërgë se dje po flisja me dikë dhe po më pyeset një të mpytje, pse Zvicrën? Kur kam qenë në Francë, kam shiju shumë, po prapë është unë kam jetu një këtë Francës, është vënd me, është pjesë mesdhetare, është si ne me atë mentalitetin francez, pak hama se flasim, hama se bëjmë, dhe me thëmë pak rëmuj gjoja. Kurse, pastaj shkova në Gjermani, aty ishte duhet li takim 4 javë më përpara për me pi një kafe me dike, kupta? Dhe pastaj kam përshtypjen që Për pos pjesës karrierës, se bëdhe shaka, dhe me thëmë pa tjetër që kjo që mua fru këtu në Zvicër ishte pikërisht ajo që më duhet në momentin ose në faqen ku unë do dhe mjetën time. Edhe me exigencën time artistike, me mënyrën që si unë i shohë gjonat në këtë moment, po që më pëlqen Zvicra dhe nga pjesa humane, dhe me thëmë pëlqen Zvicra sepse ka rregull, po mundesh dhe t'jesh human. Do të thënë nuk flitet vetëm për rregulla. Mundet të flasësh, mundet të shprehesh, mundet të kuptohesh, mundet të ndjen, mundet. Pastaj më duhet të theksoj gjithashtu që shqiptarët, Kosovë, Maqedoni, Malzi, Çamëria, po të gjitha trevat shqiptare përbëjnë minoritetin e dytë pas italianëve në Zvicër. Kështu që është shumë e thjesht për të ndjenë në shtëpi, ku do flitet shqip, ku do është dikush që po gërtet në shqip. Jo, se ne kemi dhe i problem, nuk flasim dot as më zëtunet. Kjo është ajo që më mungon, më më të drejtën. Shi, ku është perspektiva e radhës, të më thëmë, ku do shkoshti, ku është qëllimi? Dori pak të. Dorish edhe pak. Dori. Se ke fillu ta mendosh ti se ku do shkosh pak a shumë. Po dalë ose sa uli biri botës. E një figlin ti. Jo, nuk e njofun iglin, po ti sa ka ardh igli. Do i gjesh nuse çunit, do e marrësh tu Shqipëri, do i gjesh vendin ku do jetoj. Në qoftë se të shvis tënde nuk janë dakord me mua edhe 3 vjet kohë. Se fillon data skadencës, se kupton, dolesh baletin. Igli, një... Jo, dori pa këtu, kam firmos deri në korik të vitit 2022. Ndërko, për momenti që punoj në teatrin shtetëror të Lucernit, merrem shumë edhe me punët e mija, dhe me thënë, vite më përpara kam filluar që për pos punës që bëj për një teatr apo për një kompanit, punoj edhe për veten timet, punoj edhe për emrin tim. Gjë që ndodhi me workshopin e teatrit operës, dhe me thënë sjell platformat e mija, sjell programet e mija, sjell mënyrën time të të bërit gjërave, dhe pa tjetër që njëri vënd ishte Tirana, po që kjo gjë ndodhë shumë shpesh në shumë vëndet e Europës, edhe jo vetëm, duke shku dhe në Pekin, në Taiwan, në Hong Kong, Macau, dhe me thënë, funksionon, po është diçka që do shumë, është si lule, do shumë kujdes që ta mbash gjallë, sepse pikërisht për shumë tani me pandeminë që shumë gjona janë pezullu, nuk është e thjesht që të mbash emrin tënd lart. Emri jot që vetëm në momentin që ti bën punë në për vendet ndryshme, në momentin që punët janë pezullu. Harosh. Igli, ne jemi duke afruar drejt fundit dhe duat të bëj një pyetje sa i përket edhe të ardhmes. Igli, a ka një synim të qartë mbi një emër të caktuar që synon të arri diku në një skenë të Europës apo të botës, qoftë ajo, apo për te kësaj pretendon që nesër në 10-vjeçarin e ardhshëm të kemi një personazh jo vetëm Angelin Perlocain, pra e më të njohur në Europë, apo të kemi edhe një personazh tjetër? Si e shetit të ardhmen tënde në 10 vjeçarin e ardhshëm? Ose të paktën për çfarë ke ti qëllim për të punuar, se pastaj jezës nuk i diet asnjëherë.
Për momentin, si që thash, jam shumë i dhënë mas i më dhënjes. Kam oferta shumë nga vende shumë të mira. Mjanë miksu pak mendimet, sepse më pëlqen Zvicra, po kam oferta në vende tjera. Edhe ka fillu me modhim, s'pak pjesa me fillu me i buva ligjit gati prap, po që edhe për evitoj për momentin. Po kam përshtypjen që për 10 vite të ashme nuk t'jap do t'një përgjigje. Dishit dhe në korik 2022-it jam këtë. Këtë i qartë. Mirë, Iglit. Edhe përshëndesim. Një gjë është e sigur që tani duhet t'i kësh në prova, se t'kemi mbajt më shumë se ç'duhet. Tani të njësim për prova. Jo, po se mirë t'i bëhet. Kur nuk naftoj të workshop i fundit, po pra, që suftuam ne me qëra fjala. Igli, do të përshëndesim. Do të falenderojm shumë që ishe me ne dhe faleminderit mbi të gjitha për atë çfarë duke bërë. Ti po e bën për veten tënde, por padyshim që i bën një shërbim shumë të madh vendit tënd të lindjes. Kështu që të falenderojm për të gjitha. Faleminderit për këtë fillim dite, kaq me pozitivitet dhe me buzëqeshje, më bën mirë edhe mua edhe Miropafshi, edhe shko. Shkotregoj ju atyre zviceranëve si bëhet puna. Shkotregoj. Ciao, miropafshi, gjithë mirë. Ja kështu. Ja, të tillë personazhe na duan. Të nisim gjën me pozitivitet dhe të motivuar mbi të gjitha. Ju kemi pyetur sot për të huajt që do mund ta qeverisin mirë këtë vend. Presim mesazhet tuaja në 069 4103.